I kam 15 pytje. Po fillojmë me një pytje kështu. Ushqimi më i çuditshëm që e ke ngron. Jo më i shishëm, as më i pashishëm, po më i çuditshëm kështu. Po, në kuzhinën afrikane ka një delikatesë. Kuzhinën afrikane. Kuzhina afrikane. Po, më shumë shteti Kongos. Janë disa kryma kështu shumë gjatë, që më shqillin me... që realisht në fritezi shtin. Ok. E unë nuk kom ditë realisht se qka kom pas para vetë, ose qka isha duke e ngran. Më ndëj, masi që provova, më tregun që është realisht... Që është reagove? Nuk e di, nuk pat kur farshije, ke shumë kështu kështu... Farshije. Natërishë më ndëj mërë kështu shumë kështu. Okej. Edhe në Tajland dhe më ka ndodhë. Edhe në Tajland ka ndodhë. Më të në ka ngërë diçka që se ke ditë, po e që ditë shëmë. Pa. Cili është një vesë që e ke, dhe do të dojë të ahiqje prej sotë, si me dorë kështu? Ha, i ceka edhe ma herët disa veset këqia, edhe ceka edhe që i kam shumë veset këqia, ndështë ta kësha me cek pirjen e duhanit. Pirjen e duhanit? Pa. Êshtë dhe si keqë. Okej. A do me lanë? Unë nuk thëmë kur që du me lanë. E ke provu? E kom provu, e kom lanë njëherë dy vite. Në qëta zani me vajzen edhe më masa saj. Po më ndëj shumë palidhja e kom fillu prapë. Dhe në kështë prej asë shkafe, prej kur shkafet, që thojnë. Oke. Cila është kafsha nga e cila friksohesh mësë shumë ti? Friksohem dhe shta jo. Cila kafsha të kom pëlqen heqen pacove, heqë. Një mi i marë. Po, jenë edhe gërditëshëm, jenë dvegjel, jenë shpejt, mujnë me telmu. Zdi. E këta kundë një live? Po. Po. Ki fobi shumë? Fobi jo, vetëm qëti për më epin indjen shumë të keqa. Oke, e kemi një kështu ko pas kohë, ta shtë ta sjellë këtu. Faleminderit shumë. Për shembull, ka djem të mdhej, me tru për shembull, si kur ti me thonë, që tutën marimangave. Djem të mdhej që tutën për marimangave? Po, e kom pas një shok a i këtë i ke priktujt atje, një marimang të vogël. A nuk e kam për shembull fobi, se mujmë kështu me kapë, se kom ishë problem. Unë e pas kom patë variantin që se cili tutët prej diçkaje, në fund të burri tutët prej gruz, gruja prej mickojës. Faleminderit shumë. Cila është fjalia më e bukur që ta ka thonë dikush në momentet vështira? Vajza ime. Para disa mujve më pa thonë, oj mam, se po mërzitesh. Po në gjurë anglize. Vetëm ka që të kam jaftu? Po, ka që më kam jaftu me kapë forësën prapë më këfil me thonë, ej, dushmejtës për para për vajzë, me luftu, me teshtë me mundu, me bo ma të mirën për ta. Faleminderit shumë. Ka me ndonë se ndodhë me ne kur vdesim? Unë jam shumë spirituale, si përsan. Unë me ndoj që shpirtin reinkarnohet. Edhe ne thojmë, ka ndru jetë për dikon. Ju ka vdek, po ka ndru jetë. Më thane se cili jemi këtu në botë për me kry misionin tonë. Më thane se jemi në këtë botë dhunus, në botën tjetër kemi me qenë të dhunuar, ose në jetën tjetër, dhe shta me thane. Që që gjithmonë është këtë cikëll, unë e besoj që prapë shpirë tënë do të jetoj një jetë tjetër, dhe në vazhdimësi ashtu pa në infinitet. Faleminderit shumë. A i ke kërku dikujt autograf? Jo, nuk më ka ndollë. E ke dikant që do të doja t'i kërkuj? Kam e t'pik Michael Jackson. Kam e t'pik Michael Jackson. Faleminderit shumë, film apo serial? Serial. Pse? Serial, Netflix shumë kam qef. Sepse seriali ka disa sezone, dhe me thonë ka me orë tëra, nuk kryet. A filmi është vetëm një orë e gjysë, dy orë dhe më baron. Që është arsia, pëse më përqenë serialit. Të me qenë e angazhuar, aroma jote e preferuar? Chanel Eau Tendre. Oke, dhe më thonë parfumi. Nuk e pata për parfum, për në përgjithësi kështu një aromë?
Është si një aromë. Aroma e vajzës, kur e përqafi. Këtë në qafi. A menon se jeta është më e lehtë për burrat apo për gratë? Për burrat. Pse? Sidomos burrat në Kosovë, burrat shqiptar. Sepse ka shumë prej aty, për shembull, janë të nditën në për kafe, mandej vinë shpe, qesin ka mbi tavolinë, këshyrin në televizorës, në telefon, mandej gruja jo le që ka punu të nditën, du të mi bo ushimin, du të mi la fëmijët, etjerë, etjerë, edhe mi aservu ushimin. E po menon që është letë me nejtë të nditën kafa? O, ma letë. E dinjatë historinë, burrit i dhëtë gruja kështu gjithë ditën kafe ti, për rriju knaqe. Një ditë e merë me vete, dhe të përshkojmë, jesë përshkojmë rrithët, derin 5 sabahit, kur mos kishë shku? Nuk është të lajme nejtë kafe. Nesë për bëjë humorën, falim dirit shumë. A ke guxim me lexu në WhatsApp mesajin e fundit? Vesh me zatë naltë. Okej, që? Dhe pas me marrë këgja shumë... Kodi? Okej, kjo është telefoni? Pilot pas ka. Hajtë ta shrujmë që a ke. Unë pyta a ke guxim, nëse ke guxim, lexoj. Që mesajin e fundit. Hi, is it possible to make two extra financial status with a few kurd be over at një është në gjuhë flamane dhe anglese pak. Në thuj shqip se... Po, nuk është bashkë shembul i mirë. A, nështë ta mesajin mamit. Hajde, mesajin mamit. Më ka thonë good luck, proud me ty prej veçlis. E, kjo po. Samër. E bukur. Qenta po macet? Nëse duhet me zgjedh qent dhe qent e veçlis se të mdaj të kompëlqejnë, macet nuk i du hiq, si të mos mi pas në një ambient ku jam edhe në mduket që mbetët një kime në fët. Hiq nuk. Oke, interesant. Përshkruaj me një fjali, si do t'ishte një dit perfekte për ty? Një ditë perfekte, me mujtë më qurë njerë në ora 10, në nëgjesit. Pak me flejtë, më qurë, ka dalë dalë, në bogatin, dalë me pini kafe, me shku, të zdi me bo gjera që më pëlqenë, tjeshtë, me pas pas stresë, se akonishtë do ditë e kom shumë, shumë stresën. As të djelen? Po, të djelen, realishtë të në vikendin ja kushtoj ma shumë vajzës. Që që ajmë grej mua dhe shkojmë ku dëna ja. Falem derit shumë. Nëse do të duhet atë dëgjoja një kangë, prej sot, gjithë jetën, cila do t'ishtë ajo? Mariah Carey, My All. Është një baladë shumë shumë e bukur. Na e kujton? Zonjat për Duart Rokasin. Pse Duart Rokasin kur na pëlqenë diçka? E kemi në në? Fikzimit. Që në bo më parë. Unë e kom lezu që në senatin në Romën e Lashtë, kur personi që ka jep këtë fjalin që ka mbajt, kanë qenë shumë larkë dhe nuk kanë mujtë se cilin me shku prej të në mja dhen me re, gjas me këtu, gjas me kebu shumë. Oke, bravo të lumët. Po, bravo të lumët. E mandej, ajo ka fillu dhe me thonë Duart Rokitja për me të regu atë admirimin ose pëlqimin e personin pytje, do me thonë, për fjalimin që ka mbajt. Oke, interesant, make sense. Do me thonë, edhe këtoj pasken prej romakve. Po. Pytja e fundit, qka jam duke me nduar unë tani? Ti qka e të me nduar? Shalla kryt ma shpejt. Jo, jo, nuk e di, bona e gani. Qëtu jetë të menu, ti? Jo, jo. I njësim pytje prej fillimit. Falim dirit shumë, s'kallëzoj. S'kallëzoj që e më të menu. Apo tash pëdu me ditë, po kam qef. Jo, s'kallëzoj. Falim dirit shumë.